ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وأزاح الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فلندريمك كل موريان برزوتنا مدرشن الله نفلندروي بريدي فالك الغوي تجير دشمون سا بتم زوت يشتي بديك برتوادروا تجير دشمون سا الله وشكيوسي أبسلوت Të gjithë dëshmojmë se Allahu t'i takojnë emra dhe cilësitë absolute më të bukura. Të gjithë jemi të bindur se një ditë do të kthehemi tek madhria e Tij. A di kur do të kthehemi, elos Allahu, Allahu të na ndriçojë fytyrat tona. Selamet dhe bekimet më të mira të Allahut qofshin mbi Muhamedit alayhis salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që ndjekën dhe pastrojnë fenë e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar vëllezër, në këto momente, kur kam me pak edhe orë ose ditë, mu nda prej musafirit ndëruar, po më kujtohet thënja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në cilën thot, duje kanë të dush dhe duje sa të dush se një ditë ki mu nda prej ti. Kjo thënje e pejgamberit kryshësht spjegohet kur të kemë bojnë me të qenje njërzore, kur të kemë bojnë me kafër një. Mirë po në bota të dëshirë sot këtë hadith me përcjellë dhe me bartë të Ramazani, sepse konsideroj se gjdo besimtar, e sidomos ju të ndëruar që këni qenë përpikt në raport me këtë musafir, është një moment jo dhe i letë më nda për i musafirit zotë. Pra arsye se, në qovë se një njeri në këtë botë të shoqëran 30 ditë, dhe kalon qasët më të mira edhe dit. Edhe net, edhe dit, edhe sëtyre. Nuk është e let mundon. Nuk është e let momenti kur ndahesh prej një musafiri që ka orë prej anës Allahut dhe ka orë me të ndëru. Unë e të ndëru arlazin po i thamë Ramazanit. Syri ljaton. Zemra piklorën. Ne jemi të mërzitur o Ramazan që pëndohemi për teje. Vetëm se nuk thejemi tjetër veç atë që e kanë thonë musliman të parë. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na jemi të Zotit dhe të gjithë me siguri kemi u kthy të Zotit. Edhe Ramazani është i Zotit, edhe Ramazani po kthehet. Po lëtojnë sytë, po piklohen zemrat. Po piklohemi dhe po mërzitemi që pëndohemi prej një mosafi, atë shumë nga ka ndëru, atë shumë nga ka vlaznu, atë shumë nga ka të bu niftare, atë shumë nga ka të bu në syfyre, atë shumë nga ka të bu pa kur falidhesh para fisnore në gjamia në iftare në mozët notës. Vërdet ka qenë mosafiri veçan. Vërdet është, nuk është e letë mundo. Vetëm të ndëruar dhe zërë. Në ditën e djelë, kur do të festojmë bashkarisht ditën e Fitr Bajramit, jam i bindur se për një moment do të harrohen lodhjet. Ibn Qayyim el-Jauzi, një dietar thot, janë pajtu krejt njës të dishëm, këtë njës të menqëm gjatë zhjetë historisë, për dy fjali, për dy koncepte, për dy kuptime. Kuptimi por është, do të mbetët shpërblimi dhe harrohet vujtja, ndërsa fjalia dytë është, do të mbetet dënimi e do të harrohet knatësia. Është fjala për veprat e mira, veprat e liga. Kur kryhen veprat e mira, harrohet mundi mbetet shpërbimi. Bonin të bindun që 30 dit etjes, ndjele kërimi harru. 30 dit urije, ndjele kërimi harru. Vesh një sens kërimi harru kurën e kurës, knatësin, përjetimet, nostalgjin që nga kalon kjo muj, net, fatihan, surët që e kemi kënu bashkëresht, ato do të mbesin me mujtë tona, ndërsa shpërblimi do të mbetet i pashlyshëm në plakat dhe në fletoret e melasës të kalohë më adhishëm. Të ndëruar, dhezër, në këtë kuptim kjo ftoj
Ne një botë kuptim matë gjonë. Kjo është puna 30 ditësit. Me një ditë po arruhen bujtjet të 30 ditësit, po një pjuftoj tani mi harru krejt bujtjet të jetës. Në një moment, kur po thëtë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ju të bi eshka ehli dunja, min ehli gjenë. Ka me kru zotin ditën e gjykimit, muslimonin matë bujtën këtë botë. Muslimonin matë shkretë këtë botë. Muslimonin matë përsekutun këtë botë. Matë bujtën, matë varën. Feja gëmisu gëmsetën, wa ahidetën, fil gjenë. Edhe veç një herë ka me shqytë gjenë. 2 sekunda, jo ma shumë, ka me shqytë gjenet e ka me nëzirë për gjenetit. Feja ku, feju kalu lehu, ja abdi, hel merra bike shërruka. Dhe do të thuhat ati, o rubim, Allahu, o rubim, a ke pos në herë vujtje, 70 vjet? A ke pos uri në herë, 70 vjet? A të ka përsi të kutu diko 70 vjet? Vesh një qasë në gjenet, për një moment në gjenet, e shqytë dhe në zërë dhe pytë, a ke vujtë në jërë? Feja kulu, ja, feja kulu, el ahm, la wallah, ma mërë bia shërru në qatë. Subhanallah, për një sekund, për këtër për të zotit, o zotë, kur vallahi, unë s'moj me në që në gjithë në jërë. Pra me ndërni me lonë 5 minuta në gjenet, pra me ndërni me lonë një otit në gjenet. Para me ndërë me lanë një vjetë gjene. Unë jemi bindën që patas dëshirë me të heqit paralele, me 30 ditëshin edhe festin e bajramit, dhe me 70 vjetëshin edhe shytjen gjene. Bënjë të fortë edhe kujtënë që të qasë, kur dhe të na futë Allah në gjene dhe dhe të na vetë për e vujtje dhe vjeka tonë. Porosia e fundit kishme qenë kjo. Një njeri dëvoqëm, ditën e bajramit, i kishë po ato ka dalvisën, ka dëfrejën, e këshin të pru, pa. E këshin të pru. Edhe po pytë, qka e në të bëhë këta njerës? Po i dhej këta kanë gjinu 30 dit, edhe po gëzohën tash. Tha, valla, së pëm piqen, mu gëzu poveç e pas kanë të pru. Nuk pëm piqen, tha se, në qofë se ja u ka pranu, nuk do është musilë qështu, nuk musilë si rap falit dhe rusë, që ose ne ka pranu, do të musilë se rogë falenderus, e në qovë se ne ka pranu, nuk ne ka pranu, s'ko ven për hare, s'ko ven për dërfe, gjendja nuk më pëlqen, pëse, qovë se ka pranu agjerimin, do të musilë si falenderus, o zëtë ty të falenderojnë, që na mundëso, që na pranu agjerimin, o zëtë në rrëmë qovë se ka pranu, s'ko ven, prandaj, kjo përësi e këti njëri u të marë, shkon me atë që keni kujdes ditë arshme, vazhdimisht me tregu modesti, vazhdimisht me tregu për ullje para Zotit. Vazhdimisht me thonë Zotit, ty ta kon falendrimi o Zot, se mos ishte mirësia jote, unë s'do t'isha qësori. Allah unë ndërru të zhëtëve. Në shala dhe të ditë këtë hadith që të këtu në jetuj bashkareshti, Allah unë zhe në pranuft agjerimin. E në qdo dite, krejtë vefa të mija, Allah unë a bashkur të qenetër e ti, që shkën ka bashkur vazhdimisht këtë qenitër. Allah është të lejtë, salamu alaikum, rahmatullahu, barakatuh.